Shembja e teatrit kombëtar nxiti presidentin Ilir Meta t'i bëjë thirrje qytetarëve për t'u ngritur në një lëvizje të përbashkët kundër qeverisë, duke shmangur fjalën Parti e Re. Ai kërkon krijimin e një fronti të përbashkët për rivendosjen e demokracisë. Ekspertët e turizmit nuk e dinë se si do të bëhet hapja e sezonit turistik në qershor, ndërsa thonë se nëse respektohen protokollet e vendosura nga autoritetet shëndetësore, do të rriten çmimet dhe do të ulen të ardhurat. Ndër vite askush nuk ka vendor në përrojën e Qesarakës në Tiranë, Report Televizion i dha zë thirrjeve të banorëve për ndotjen e përrojit të pushtuar nga mbetjet urbane. Me Italia nga karantina, kryeqytetësit u janë rikthyer shkeljeve në rrugë, veçanërisht me parkimet e gabuara. Report Televizion mëson se në 3 javë, vetëm në Tiranë, janë vendosur 5.000 gjoba. Pezullimi i Luandacit fut në ngërç funksionimin e shkallës së 2 të vettingut. Kolegji i posaçëm i apelimit mbetet me 6 anëtar dhe kjo e bën të pamundur vendimarrjen. Shorti për zëvendësimin e tij nuk hidhet pa folur drejtësia. 2 persona të maskuar i kanë zënë prit dhe kanë qelluar me kalashnikov me silenciator 25 vjeçari nga Vlora Kristian Breshanaj në një rrugic ku nuk ka kamera sigurie. Hetimet fokusohen tek e shkuara e tij në Belgjik. Në 2 javët e ardhshme Italia, sipas epidemiologëve, nuk do të ketë viktima nga koronavirusi për shkak se nuk ka më persona të infektuar që vuajnë edhe nga sëmundje të tjera. Rihapet pas 30 vitesh mes polemikash Muzeu i Luftës Nacional Qëllimtare në Përmet, aty ku vendosën themelet e diktaturës komuniste. Nisim t'ju njohim më gjërësisht me ngjarjet e zhvillimet e ditës përgatitur nga redaksia e informacionit. Në Report Televizion do të flasim fillimisht për zhvillimet politike. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vendin tonë, Yuri Kim, duhet të tregojë se kush konkretisht po e pengon reformën e drejtësi. Kërkesën e ka bërë kryetari i Partisë Demokristane në vendin tonë, Art Ndoka, sipas të cilit kjo reformë po tentohet të kapet nga George Soros. Me të bashkëbisedoi Daniela Maloku. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka marrë kritikën e parë nga opozita. Kreu i Partisë Demokristane Art Ndoka i kërkon të mos bëjë deklarata të bazuara në thashëtheme kafenesh, por të japë emra konkret të përgjigjësve që po ngadalsojnë reformën në drejtësi. Sot është momenti që vetë SBA-ja ta kuptojnë hendekun që është krijuar, ta kuptojnë që edhe ato vetë kanë gabuar realisht, ndoshta ka qenë interferimi i Sorosit, vazhdimësia e asaj politike që kishte tendenca për ta kontrolluar reformën. Nuk është kjo momenti për ta vazhduar këtë aventurë, por është momenti për ne që të rikthehemi bashkëpunimit institucional. Do të kemi kurajën edhe politike edhe qytetare që t'i themi edhe ambasadorës amerikane kur gabon je gabim. Edhe ajo çfarë ambasadorja tha ishte me të vërtetë një deklarim që nuk lënë një shihet mirë të qytetarë shqiptarë. Nuk mund flasin një ambasadore e SBA-ve, vendit më të fuqishëm në botë, që ne kemi si pike e referimit me thashëtheme, me informacione kafenesh, por ne kemi nevojë që edhe vetë SBA-ja të na informojnë në mënyrë transparente, të na ndërçojnë edhe qytetarët, por edhe aktorët e tjerë politikë se kush janë përgjegjësit. Pra, është shumë e rëndësishme në këtë moment, ka ardhur, besoj jemi në një moment që SBA do flasin me emra të përveçëm, se cilit janë ato që e pengojnë reformën në drejtësi, kush janë ato subjekte politike si e bëjnë një gjë të tillë, kush e ka kontrolluar, cili është roli, kush ka qenë roli i Sorosit përpara dhe cili është roli i Sorosit sot. Pra janë disa gjëra që ambasadorët e SBA-ve do të flasin troç dhe shqip për të fituar besimin e qytetarëve. Me këto deklarime nuk e fiton besimin, përkundër i krijon hije dyshimit për vazhdimsinë e kësaj reforme. Për aleatin e Partisë Demokratike, ulja në tryezë e palëve duhet të bëhet për të riparë reformën në drejtësi, por me garancinë e SBA-s. Them që është vetëm një mënyrë, është domosdoshmëri për vendin, nuk do të kisha dëshirë fare që ne ta humnim atë reformë, për faktin që është bërë një volum pune goxha i madh
dhe mund të riparohen ato gabime që janë bërë, por kjo nuk bëhet mes tyre tre aktorëve, nëse SBA-ja nuk merr pjesën e garancive të kësaj tërheqëse, të menaxhimit të kësaj situate politike, unë e shoh të parealizueshme. Pra janë tre personazhe të cilët unë nuk i shoh që ato mund të mirren vesh njëri me tjetrin pa garantin e SBA-ve apo të institucioneve tjera ndërkombëtare. Ndërsa përsa i përket reformës zgjedhore, Ndoka thot se shet dy rrugdalje, ndëshkimin e krimit zgjedhor ose qeveri kujdestare. Kreu i Partisë Demokristiane nuk përjashton as mundësinë e shqyrtimit të sistemit danez. Reforma zgjedhore ka rikthyer edhe një herë përplasjet politike në vend, majoranca dhe opozita jashtë parlamentare nuk bien dakord për ndryshimet në kodin zgjedhor, e ndërsa 31 maj, afati fundit për realizimin e kësaj reforme po afron. Të paktën kanë rënë dakord të ulen në tryezën e Këshillit Politik të Reformës Zgjedhore ditën e nesërme më 26 maj në orën 11 në Pallatin e Kongreseve. Detajat i përcjell Klesiana Omeri. Fillimi i vitit 2020 shënoi një kthes të rëndësishme në përpjekjet për të ndryshuar sistemin zgjedhor. Opozita e bashkuar tashmë jashtë parlamentit dhe çdo institucioni ul në tryezë me mazhorancën, me synimin për të krijuar këshillin politik, i cili do plotësonte një nga kushtet e Bundestagut, ndryshimin e kodit zgjedhor. Kemi një marrëveshje mes palëve politike që opozita jashtë parlamentare të përfshihet në diskutimet me Komisionin e Reformës Zgjedhore. Sapo dakordsuam dokumentin me cilin ne si opozit dhe pala tjetër ram dakord që për fillimin e procesi të rëndësishëm siç është ai reformës zgjedhore. Reforma zgjedhore bëhet me konsensus dhe ky konsensus i arritur të qëndrojë deri në fund. Por teksa fundi po afron, rruga drejt konsensusit duket ende larg. Depolitizimi i administratës zgjedhore, procesi i ankimimit në kolegjin zgjedhor dhe financimi i partive politike ishin pikat që fillimisht sollën mosmarrveshjet mes palëve. Partia Demokratike kërkon depolitizim të pjesshëm të administratës zgjedhore. Ankimimi të bëhet nga gjyqtarë që nuk janë në proces vettingu në kolegjin zgjedhor. Partitë marrin nga privatët jo më shumë se 50% të gjithë buxhetit. Mazhoranca kërkon një riformatim të KSZ-s. Gjyqtarët e kolegjit zgjedhor të kalojnë vettingun dhe një financim miks të partive politike. E sikur mos mjaftonte ngërçi i krijuar pandemia globale COVID-19, i dha një tjetër goditje veprimtarisë së Këshillit Politik. Donse u tha se do të kishte komunikim online, puna u ndërprer për rreth 2 muaj, duke vënë sërish në rrezik realizimin në kohë të ndryshimeve të kodit zgjedhor. Pas rikthimit në tryezë, e vetmja pikë që dakordsuan palët ishte se ndryshimi i sistemit do të lehej për një moment të dytë. Të gjitha propozimet për sistemin zgjedhor kërkojnë ndryshim kushtetute. Do të thotë kemi një nivel shumë të lartë debati politik. Po flasim për kushtetutën e Shqipërisë. Kjo do të kërkoj kohë. E vetmja që vazhdonte të qëndronte fort kësaj pike ishte Rudina Hajdari, e cila nuk nguroi as të akuzonte palët për një marrëveshje të mundshme mes tyre. Kur vjen puna për të diskutuar sistemin zgjedhor, këta mundohen t'i bëjmë bisht. Mundohen t'i bëjmë bisht se momenti që diskutohet për sistemin zgjedhor, këta i shkelin syrin njëri tjetrit. Konsensusi u vendos edhe një herë në rrezik pas shembjes së teatrit kombëtar, PDLSI braktisën tryezën e reformës zgjedhore. Edhe një herë u desh ndërhyrja e ndërkombëtarëve që palët mos t'ia linin fatit punën e nisur në fillim të vitit për reformën zgjedhore. Pas disa letrave nga mazhoranca, opozita i dha fund bojkotit. Bashkë me opozitën e bashkuar, kemi vendosur që t'ia mohojmë Edi Ramës këtë plan dinak dhe diabolik dhe t'i ofrojmë shqiptarëve rrugdalje nga kriza, duke angazhuar plotësisht në përfundimin një orë më parë të reformës zgjedhore, që do t'i hap rrugë mbajtjes zgjedhjeve të lira të ndershme. Ditën e martë në orën 11 në Pallatin e Kongreseve do të zhvillohet takimi i radhës i Këshillit Politik të Reformës Zgjedhore. Dy palët janë zotuar për të disatën herë që ta mbyllin reformën brenda 31 majit, teksa afati i komisionit nga Parlamenti është deri në fund të qershorit. Do të duhet edhe një javë për të parë nëse do të ketë një produkt final nga kjo tryezë. Presidenti Ilir Meta avion të shfrytëzoi çështjen e shembjes së teatrit kombëtar për t'i bërë thirrje shoqërisë civile të rizgjohet dhe të krijojë një lëvizje apo një front i cili sipas tij do të sillte edhe rivendosjen e demokracisë në vend. Presidenti Ilir Meta ka ripërsëritur thirrjet për reagim qytetar, këtë herë me një këngë. Një këngë homazh që duhet të na zgjojë dhe frymëzojë të gjithëve për të krijuar një front të përbashkët për rivendosjen e demokracisë,
shkruan presidenti teksa poston një video të dy artistëve italian kushtuar shembjes të teatrit kombëtar. Il colpo di grazia. Presidenti Meta, edhe pse nuk e përmend termin protesta, në këtë reagim të tij duket se kërkon zgjimin e qytetarëve për të mbrojtur demokracinë dhe sipas tij të mos lejojë shkatërimin kriminal që i bëhet vendit nga dhuna e pushtetit. Shembje brutale e teatrit kombëtar ka indinjuar jo vetëm artistët në Shqipëri, por edhe në Europë, të cilët revoltën e tyre kundër dhunës dhe barbarisë ndaj trashëgimisë kulturore e historike të vendit tonë, po e shprehin me art. Atë natë të shtunë, përse? Është kënga omazh që dy muzikantët e mirënjohur Marko dhe Dario Zappa kanë krijuar si shprehje të dhimbjes për shkatërimin kriminal të vlerave kulturore të kombit ton nga dhuna e pushtetit. Teksa ka publikuar edhe tekstin e përkthyer të dy artistëve, presidenti insiston në çështjen e teatrit kombëtar si një kauzë për një front të ri. Kujtojmë se pak kohë më parë kryeministri Edi Rama artikuloi se Meta po kërkon të krijojë një parti të re, të cilën presidenti e mohoi në takimin e tij me gazetarët. Teksa sot shohim këto thirrje të kreut të shtetit, kujtojmë se manifestimi i tij më i fundit ishte ai në 2 mars në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Thirrjet e tij për protesta pas shembjes së teatrit janë shtuar ndjeshëm, duke kërkuar një aktivizim qytetar në një kohë që duhet të garantojë stabilitetin dhe paqen sociale. Në pas shpjellimet politike për t'ju referuar aktualitetit, një ditë më parë, kryeministri Edi Rama bëri të njohur se në muajin qershor do të nisë dhe hapja e turizmit, por operatorët turistik mbeten ende të paqartë se si do të zhvillohet ky proces. Ndërsa shqetësim për ekspertin e turizmit Bestik Vathi mbetet karantina, por gjithashtu edhe hapja e kufinve që sipas tij duhet ishte marrë me një vendim rajonal. Gjatë një interviste të dhënë për gazetaren tonë Eliza Gjediku, zoti Vathi shprehet se turizmi këtë vit do të ketë përgjysmim të ardhurave dhe do të jetë i detyruar të rrisë edhe çmimet. Më 1 qershor do të hapen kufin toksor me vendet e rajonit, ndërsa më 10 qershor do të fillojë sezoni turistik, pra do të hapen plazhet. Operatorët turistike kanë mirëpritur këtë vendim të qeverisë, por dilemat që i karakterizojnë janë tepër të mëdha. Ata ende nuk dinë se si do të sillen me protokollin, nëse duhet të zbatojnë draftin fillestar që ishte hartuar në momentin që masat e marra kundër COVID-19 ishin në nivel tepër të lartë, apo do të ketë edhe ndryshime të tjera. Nga 1 qershori do të hapet edhe plazhi vetëm për hotelet dhe pas 10 ditësh për të gjithë, por pikpyetja më e madhe sipas ekspertit të turizmit Besnik Vathi është se ç'do të ndodhë me karantinën. Masa e parë që duhet shoqëroj është ç'do bëhet me karantinën, që akoma nuk është hequr. Është diskutuar më parë certifikimi shëndetësor, do filloj, s'do filloj, do jetë, s'do jetë. Pasiguria e radhës është se si do të bëhet hapja me vendet e rajonit, pasi Vathi thotë se vendimarrja për kufint duhet të jetë rajonale. Po në krahun tjetër ç'do bëhet. Malizi, Kosova, Greqia, në vendet kufitare në kufit toksor. Janë masa që duhet shoqërohen edhe me vendimmarrjen e rajonit, por edhe me vendimmarrje për masat e tjera. To besoj do bëhen me marrëveshje bilaterale. Sipas gjasave, ky sezon veror nuk do të jetë për të gjithë pushuesit, por vetëm për ata që kanë buxhet më të lartë. Vathi thotë se do të ketë rritje të çmimeve për shkak të rritjes së kërkesave. Dhe me skenare të tilla që i kthenin hotelet në spitale, po turizëm nëpër spitale nuk mund të ketë. Sa më të mëdha të jenë masat shtrënguese, aq më shumë rriten kostot dhe pasoja e rritjes së kostove është tek çmimi. Varësia tek turizmi pritet të kushtojë ndjeshëm edhe buxhetit të shtetit, pasi të ardhurat nga ky sektor do të jenë të përgjysmuara. Do ketë turizëm, shumë i vakët, shumë i dobët dhe i pamundur për të mbuluar shpenzimet. Të arrijmë të mbledhim 1 miliard do ishte çudi e madhe. Të ardhurat nga turizmi në vitin 2018 ishin në vlerën e 1.8 miliardë eurove dhe në vitin 2019 të ardhurat pritet të jenë më të larta, pavarësisht se të dhënat nuk janë publikuar nga Banka e Shqipërisë. Ky sektor kontribon me më shumë se 25% të prodhimit të brendshëm bruto në buxhet dhe për këtë arsye, edhe të ardhurat që do të mungojnë do të jenë në nivel tepër të lartë. Ndërkohë, tur operatorët kanë bërë kërkesa ndaj qeverisë, kryesorja është lehtësimi i anës fiskale.
Ndalemi në situatën e koronavirusit në vendin tonë, ku kurba e infeksionit duket pozitive. Kemi vetëm 6 raste të reja të konfirmuar pozitiv me COVID-19, çka ka sjellë edhe lehtësimin e masave për qytetarët në të gjithë vendin, të komunikuar këto edhe nga kryeministri Edi Rama. Është bërë me dije se duke filluar nga dita e sotme do të hapen kishat për të zhvilluar meshat, por edhe xhamit për faljet, e ndërsa qytetarëve ju është bërë thirrje të respektojnë distancimin social dhe protokollin e sigurisë. Na informon Dori Sallaku. Ullet numri i rasteve me COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë, ku u shënuan 6 raste të reja. Eugen Atomini nga Instituti Shëndetit Publik gjatë përditësimit të Ministrisë së Shëndetësisë u shpreh se pavarësisht luhatjes ditore, situata mbetet e qëndrueshme. Situata në spitalin infektiv paraqitet e qëndrueshme. Kemi 16 raste që janë shtruar në spital, 4 prej të cilëve janë në terapi intensive. Numri i rasteve të konfirmuara COVID-19 në mbar vendin ka kaluar mbi 1000. Gjatë 24 orëve të fundit, janë konfirmuar 6 raste të reja pozitive. 4 janë në bashkinë Tiranë dhe 2 janë në bashkinë Shkodër. Ulja e rasteve me COVID-19 ka lejuar hapjen e dyreve këtë të hënë të gjithë tempujve fetar. Tashmë meshat do të mbahen në kisha me praninë e besimtarëve. Të gjithë qytetarët do të duhen të nënshtrohen rregullave të distancimit fizik dhe të mos grumbullohen në hyrje apo dalje të institucioneve fetare. Pjesëmarrja e besimtarëve ka qenë e ulët. Gjatë ditës së sotme në katedralen e Shëmpalit shihen një numër i pakët qytetarësh. Pavarësisht hapjes graduale, besimtarët janë përballë një situate paksa të pazakontë për mënyrën se si do të kryejnë ritualet e tyre fetare. Vetëm një muaj më parë, besimtarët katolika ortodoks kremtuan pashkët online dhe jo siç e kërkon zakoni, me kisha të boshatisura që të ofronin një panoramë të trishtë. E njëjta situatë edhe në fenë islame, ku COVID-19 ndali besimtarët të frekuentojnë xhamit edhe përgjatë muajit të Ramazanit. Edhe falja e namazit të Bajramit, që prej vitesh është për traditë të falet në sheshet e qyteteve, u mbajt në xhami. Lehtësimi i masave dhe vendosja rregullave të reja ka krijuar në kryeqytet trafik të automjeteve, por gjithashtu edhe një fenomen tjetër, parkime dyshe dhe të gabuara. E ndërkohë përgjatë 3 javeve është vënë veprim edhe policia bashkiake, e cila deri më tani ka një bilanc të vendosjes së masave administrative, ku janë vendosur plot 5000 gjoba për drejtuesit pikërisht për parkimet e gabuara. Na njofton Merin Maçi. Lehtësimi i masave parandaluese së COVID-19 dhe rikthimin në normalitet i qarkullimit rrugor duket se ka rikthyer shkeljet nga ana e drejtuesve të automjeteve. Kështu, vetëm në 3 javë patrullime, policia bashkiake ka ndërmarrë 5000 gjoba për parkime të gabuara. Report Televizion bëri një vëzhgim në disa prej akseve kryesore të kryeqytetit, ku parkimet e gabuara apo parkimet dysh i konstaton kudo, me drejtuesit e automjeteve që pagojnë ku të munden, në korsitë e biçikletave apo në zonat e tjera të dedikuara. Më problematike situata paraqitet në zonat më të populluara të Tiranës, ku edhe qarkullimi i automjeteve është më i shtuar. Shpeshherë, kjo sjellje e drejtuesve të automjeteve duke parkuar kudo ndikon edhe në krijimin e trafikut të rënduar në rrugët e kryeqytetit. Për rreth 3 muaj, drejtuesit e automjeteve janë toleruar duke mos u gjobitur në rast të parkimeve të ndaluara apo edhe shkeljeve të tjera për shkak se lëvizja e automjeteve ka qenë e kufizuar si pasojë e masave shtrënguese për parandalimin e përhapjes së COVID-19. Tashmë teksa gjithçka duket se po i rikthehet normalitetit, drejtuesit e automjeteve duhet të jenë të kujdesshëm, pasi policia rrugore dhe ajo bashkiake ka nisur evidentimin e shkelësve të rregullave të qarkullimit rrugor me masat administrative që variojnë nga 1000 deri në 4000 lekë. Shkalla e dytë e Vetinkut rrezikon të ngadalësoj punën pas pezullimit nga detyra të gjyqtarit Luan Daci. E ndërkohë, nga 7 antar, kolegji i posaçëm i apelimit mbetet me 6 dhe procedura e zëvendësimit nuk mund të kryhet pa u dhënë vendimi nga gjykata e apelit për gjyqtarin Daci. Pezullimi Luan Dacit fut në ngërç funksionimin e kolegjit të posaçëm të apelimit, pasi mbetet me 6 antar dhe kjo e bën të pamundur vendimarrjen. Antarët zëvendësuese janë Etleva Papleka dhe Mimoza Tasi, njëra prej të cilave do të zgjidhet për të zëvendësuar gjyqtarin Daci, ndaj të cilit SPA ka nisur hetimet për fshehje të një shkarkimi në të kaluarën për paaftësi. Në rast se apeli do të lërë në fuqi pezullimin e Dacit, javën e ardhshme kolegji nis procedurën e zëvendësimit të tij.
por për aq kohë sa gjykata e apelit nuk do të shprehet me një vendim, zëvendësimi nuk mund të kryhet, duke sjellë dhe ngërçin në kolegjin e posaçëm të apelimit. Ky komision ka 7 antar dhe me pezullimin e gjyqtarit Luan Daci shkon në 6 antar, që e bën të pamundur vendimarrjen si në dhomën e këshillimit apo në seancë publike, pasi mund të kemi një votim barazim 3-3 dhe do të bllokonte çdo vendim. Etleva Papleka dhe Mimoza Tasi do të përzgjidhen me short se kush do të jetë antare e re zëvendësuese, një procedurë vendosur me ligj, pikërisht për të mos bllokuar këtë institucion të shkallës së 2 të vetingut. 2 antarët zëvendësuese janë përzgjedhur nga parlamenti që në vitin 2017 dhe qëndrojnë në pritje në rast se duhet të zëvendësojnë ndonjë nga antarët e kolegjit të posaçëm të apelimit, dhe në rastin konkret është gjyqtari Luan Daci. Një ditë pas vrasjes së të riut 25 vjeçar Kristian Breshanaj nga qyteti i Vlorës, ka detaje të reja që lidhen me shoqërimin në polici të personave që mund të kenë lidhje me këtë ngjarje, por gjithashtu edhe të familjarëve dhe miqve të tij, po ashtu ka edhe një pistetimi ku është përqendruar policia dhe prokuroria. E ndërsa në këtë momente për të gjitha detaje do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë nga qyteti bregdetar i Vlorës, kolegun Armand Xhelili. Armand, të përshëndes. Po përshëndetje, në fakt sikur se thatë edhe ju, ka kaluar thuajse 24 orë që nga ekzekutimi i 26 vjeçarit Kristian Breshanaj në qytetin e Vlorës, ku fare pranë banesës së tij, rreth orës 1 të mëngjesit të së dielës, 26 vjeçari është ekzekutuar me Kalashnikov, ku sipas grupit hetimor dyshohet se arma e përdorur kishte silenciator ose zhurmues me qëllim për të shmangur zhurmat apo breshërinë e Kalashnikovit. Në vendngjarje janë gjetur 5 gëzhoja, të cilët kanë qenë po ato pluma të predha që i kanë prekur trupin 26 vjeçarit, ku dhe përpasoi humbi jetën në moment. Ndërkohë që autorët kanë ndjekur makinën 800 metra larg vendit të ngjarjes, pra në një tjetër lagje, në lagjen 7 Pallatet ku ai jetonte u ekzekutua, ndërkohë që në lagjen 10 Koriku, rreth 800 metra larg banesës së tij, ndjekur automjeti tip BMW me targa greke i djegur, ku brenda automjetit është gjetur edhe arma Kalashnikov, ku ishte shkumbur thuajse totalisht, çka e bën të vështirë për zbardhjen e kësaj ngjarje. Gjithsesi pista në të cilën është përqendruar policia e Vlorës është pikërisht jeta e 26 vjeçarit në shtetin Bel, ku ai kishte 3 muaj që ishte kthyer, por gjithsesi policia është duke mbledhur të dhëna se çfarë jete apo çfarë të kaluar e ka patur 26 vjeçari pikërisht në këtë shtet. Pasi në vendin tonë, pra në qytetin e Vlorës dhe në shtetin shqiptar, 26 vjeçari ose familja e tij është një familje e cila nuk ka probleme me persona të tjerë, është një familje ku babai 26 vjeçarit të ndjerit Kristian Breshanaj është doktor prej më shumë se 30 vitesh, afro 40 vite në spitalin e Vlorës, ndërkohë që mamaja është mësuese dhe nuk kanë patur probleme të këtij lloji. Ndërkohë që një vëllai jeton në shtetin e Amerikës prej disa kohësh. Ndërkohë që janë marrë në pyetje ditën e djeshme, pra u shoqëruan 12 persona, kurse sot janë shoqëruar 3 persona të cilët mund të kenë patur dieni apo mund të kenë pikasur diçka nga automjetet të cilët janë larguar nga vendi i ngjarjes. Por dihet se është një ngjarje tipike mafioze, ku personat e kanë pritur duke parkuar automjetin që ka përdorur disa metra larg shtëpisë dhe me armën Kalashnikov e kanë pritur të kamufluar fare pranë banesës, duke i qelluar me silenciator, pra kallash me silenciator, dhe më pas janë larguar në zona në të cilën nuk ka ndriçim, por edhe në zona duke shmangur kamerave të sigurisë. Në vendin ku është ndjekur automjeti është vetëm një kamerë sigurie dhe duket se personat kanë qenë të studiuar mirë ose kanë studiuar terrenin, ku janë futur pikërisht në një rrugës tjetër në të cilën nuk ka ndriçim dhe nuk ka kamera sigurie, duke ndjekur automjetin duke u larguar. 2 mendohet se janë personat të cilët kanë marrë pjesë në atentatin ndaj 26 vjeçarit, kurse sipas grupit hetimor mendohet se janë larguar edhe nga persona të tjerë nga vendi i ngjarjes. Gjithsesi në dëshmi të cilët kanë dhënë familjarët janë shprehur se nuk kanë qenë në dieni të një konflikti të mundshëm të 26 vjeçarit. Kjo dhe për fakti se 26 vjeçari ka qenë duke konsumuar një kafe në moment që ka shkuar në banesën e tij rreth orës 12:15 minuta, ku është dëgjuar dhe ku edhe është ekzekutuar. Por gjithsesi nëse do të kishte një problem, ndoshta duhet lëvizte i armatosur, por në momentin e parë 26 vjeçari është sekuestruar vetëm në cilësinë e provës materiale, telefoni i tij, dhe nuk ka patur asnjë send tjetër të palishëm. Të paktën këtë kanë deklaruar edhe familjarët, por kanë deklaruar edhe që nuk dinë që djali i tyre, qoftë të afërmit apo edhe prindët e tij, nuk dinë që djali i tyre të jetë shprehur në shtëpi, të ketë patur një konflikt apo të kishte shfaqur shqetësim e kohët e fundit për ndonjë sherr apo ndonjë konflikt me persona të tjerë. Ndërsa ekspertët e policisë janë vënë në lëvizje për të parë edhe provat e mundshme që mund të çojnë në zbardhjen e kësaj ngjarje, skema e atentatit, Armand, dhe ç'mund të themi në lidhje me mjetin që është përdorur në të?
Në fakt është një skeme e cila është përdorur thuajse në të gjitha ngjarjet e tjera kriminale në qytetin e Vlorës, ku ekzekutohet personi dhe më pas digjet automjeti për të shmangur apo të shtukur krejt gjurmën në cilën mund të lënë autorët. Është një ngjarje, është një skeme e cila është përdorur edhe në vrasje të tjera të cilën ne kemi raportuar. Por është vështirë për të mbledhur ose për zbardhjen e kësaj ngjarje sipas grupit hetimor për shkak edhe të pozicionit apo itinerarit të cilët kanë ndjekur autorët, ku janë futur në rrugica të pandriçuara dhe duke u shmangur kamerave të sigurisë. Çka mendohet se autorët mund të kenë mirë menduar këtë ose mund ta kenë gjurmur 26 vjeçarin në rrugën që ai ndiqet duke studiuar dhe terrenin dhe në këtë mënyrë kanë patur më të lehtë ekzekutimin e tij. Gjithsesi, për sa i përket makinës ishte me targa greke, targa thuajse janë të pa identifikueshme, bën me dje grupi hetimor i policisë së Vlorës, por po pyetet ose po shikohen numri i shasisë automjeti, nëse ky automjet e ka numrin e shasisë apo nëse automjeti i djegur thuajse tërësisht sikurse u raportua dhe në ditën që ndodhi ngjarja ku automjeti ishte shkrumbur thuajse totalisht dhe më bashkë me të edhe arma e krimit që kanë patur të pamundur për mbledhjen e shenjave të gishtave apo në shenjë të mundshme edhe pse autorët kanë qenë të kamufluar qoftë me maska apo edhe me dorashka në ekzekutimin e 26 vjeçarit. Armand, të falenderoj shumë për raportimin që solle në këtë momente nga qyteti bregdetar i Vlorës. Të nderuar teleshikues, ishte me kolegun Armand Xhelili, i cili na solli detaje të reja për se takon ngjarjes dhe atentatit ndaj 25 vjeçarit Kristian Breshanaj një ditë më parë në qytetin e Vlorës. Policia ka shoqëruar 12 persona për të marrë në pyetje nëse kanë ndjeni në lidhje me këtë ngjarje, por edhe familjar dhe miq të tij. Ndërsa bëhet me dije po ashtu edhe skema e atentatit dhe prova të tjera që lidhen pikërisht me këtë ngjarje kriminale. Nga qyteti i Vlorës kalojmë një informacion në atë të Fierit, ku një 50 vjeçari ka dhënë fund jetës në qelitë e paraburgimit në qytetin e Fierit, ndërsa nuk dihen ende shkaqet që e quan atë të kryen tek këtë akt, pasi familjarët thonë se ai nuk ka patur shqetësime dhe për këtë kërkojnë zbardhjen e rrethanave të vërteta të ngjarjes. I ka dhënë fund jetës në qelitë e paraburgimit 50 vjeçari Bilbil Zekaj nga fshati Kute i Mallakastrës. Ai është gjetur i varur me çarçaf në paraburgimin e Fierit, ndërsa kishte 8 muaj arrestuar për kultivim kanabisi. Vetvrasja e Bilbil Zekajt ka shtuar dyshimet tek familjarët. Bashkëshortja e tij shpreh se kishte folur në telefon para ditën e së dielës dhe i shoqi nuk kishte shprehur asnjë shqetësim. Pat asnjë pikë dyshimi, as tuti as tu foli siç fliste për ditë në telefon. Kërkoj vetëm fishat e insulinave, i thashën do të thuam numrin se do t'i jap, në orën 4 të marrë kur të marrë telefon pas dite. As një oj veprimi, prisnim datën 26 se kishte qysh me paturim për fëmijët e për të. Ajo kërkon drejtësi për vdekjen e bashkëshortit, që i la 3 fëmijë jetim. Unë dua drejtën e tij. Dua provat, ku var që shtek. Besoni që kjo është një vetvrasje, një vetvarje? S'ma mend, nuk e di. Se s'më linte pikë dyshimi, s'më kishte shprehur njëherë, edhe kur veja takoja edhe kështu njëherë, vetëm prit se do vi. Ndërsa babai i të ndjerit shprehet i indinjuar, pasi nuk është njoftuar për vdekjen e të birit, ndërsa hedh akuza ndaj policisë së Fierit. Na djalja dua se djalin tim ishte në bëna, ishte, edhe ditë nesër dhe veç gjyqi. Edhe djalin tim e këshin bërë copa, së ma bëjnë i pashkirim time. Ma këshin bërë djalë copa, një. E dyta. Që së më lajmëroj? Që së më lajmëruan mua, që në orë 10, a vdevu djali. Më lajmëruan fare. Më ka la marë miku, i tha nusës, më patak së fëmija. E djalin tim që së ma prej policia, si që kanë orë tjertë. Po djalin tim e qëanë në atje spitale plasën atje, ishte të tura shteti, ma bje djali shpi. 50 vjeçari Bilbil Zekaj ishte arrestuar në shtator të vitit 2019, pasi u gjet një sasi prej 1.3 kg kanabis në banesë. Seanca ndaj tij në gjykatë ishte caktuar më 26 maj, pra ai nuk e priti këtë datë duke i dhënë fund jetës. Familjarët shprehen se varfëria kishte çuar atë drejt kësaj rruga.
Report Televizion ka ndërmarrë një mision sa i takon çështjes sociale të mjedisit ndotjes së tij kryesisht në basenet e përrejnëve dhe të lumenjve, ku siç e kemi transmetuar edhe në kronikat tona televizive, situata është shumë e rëndë për sa i përket ndotjes. Ditën e sotme, kolegu Arsen Rusta është përqendruar në basenin e porojit të Qesarakës, një zonë periferi të kryeqytetit, ku edhe pse ka kazan mbeturina, qytetarët apo edhe ndotës të tjerë preferojnë të hedhin mbeturinat pikërisht përreth këtij poroji, çka rrezikon edhe jetën e qytetarëve. Është një zonë e gjelbër në fakt, e ndërsa shumë mirë mund të rehabilitohen në lulishte apo në park, e ndërsa është të kthyer në një landfill mbeturinash. Ndjekim Arsen Rustën. Pak minuta nga qendra e kryeqytetit, një tjetër basen ujor, këtë herë porroji i Qesarakës, është i mbuluar nga mbetjet. Në një zonë të banuar dhe shumë pranë malit të Dajtit, askush s'është kujtuar të vërë dorë për të ndaluar këtë krim mjedisor. E nëse kjo që shihni pas krave të mi është një hapësirë e gjelbër, fatkeqësisht brenda vetes fshe një rrezik potencial, për shkak se landfille me inerte, mbetje organike, por mbetje të rrezikshme, janë të shpërndarë në gjithë perimetrin ku kalon porroji i Qesarakës ndërmjet dy tubacioneve. Kjo zonë e mbetur e hapur, jo vetëm fëmijët, por e banorët e zonës i rrezikon në këtë situatë kur vera po vjen dhe temperaturat çdo ditë e më tepër ngrihen. Në këtë zonë nuk mungojnë koshat për hedhjen e mbeturinave, por banorët apo abuzuesit dhe ndotësit e mjedisit preferojnë t'i hedhin në këtë formë, siç janë shpërndar këto thasme inerte. Ky porrua bashkohet me lumin e Babrus për të përfunduar në lumin e Tiranës, e më pas në Ishëm dhe grykderdhjen e tij në Adriatik. Edhe pse Inspektoriati i Mjedisit tashmë është në varësinë e Ministrisë së Brendshme, ky territor duket se është jashtë kontrollit të policisë apo pushtetit lokal, edhe pse konsiderohet pjesë e kryeqytetit. Report TV prej disa ditësh ndjek këtë situatë, ndërsa pyetjes se kur do të nisë pastrimi dhe se kush do të pastrojë këto mbetje, askush nuk i jep përgjigje. Në qarkun e Lezhës është regjistruar numri më i madh në rang vendi i qytetarëve të cilët kërkojnë edhe këshillimin online të psikologut, e ndërsa të dhënat janë bërë të njohura nga urdhri i psikologut. Ndër shqetësimet kryesore renditet stresi, ankthi, por edhe kontradiktat në familje. Të jetuarit në karantinë ka shkaktuar jo pak probleme psikologjike. Më të shqetësuarit kanë qenë banorët e qarkut Lezhë. Qarku i Lezhës ka marrë fluksin më të lartë telefonata, rreth 24%, e përkthymin telefonata 180 telefonata në shkallë kombëtare, duke lënë pas qarkun e Tiranës dhe qarkun e Durrësit. Të dhënat janë bërë publike nga urdhri i psikologut. Kërkesat më të shumta për këshillim kanë ardhur nga grup moshat 30 deri në 35 vjeç. Rreth 40% ka qenë ankthi akut, ataku i panikut, që edhe kjo lidhet sërish me pasoret e tërmetit dhe me periudhën e karantinimit. Dhe rreth 10% kanë qenë marrëdhënie konfliktuale në familje, të cilat raportohen që kanë gjatë periudhës karantinimit janë shtuar, masën 10%. Pastaj pjesa tjetër ka qenë stres, ka qenë menaxhimi i sjelljes fëmijëve në pushtet e shtëpisë. Edhe adoleshentët e kanë përjetuar keq karantinën sipas psikologut Froku. Ai e lidh numrin e lartë të telefonatave në qarkun e Lezhës edhe me pasojat që la tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019. Shohim se si do t'jetë moti në ditët në vijim. Gjatë një lidhje live për Report Televizion, meteorologu Hakil Osmani tha se vranësirat dhe rreshet e shiu do të na shoqërojnë gjatë të gjithë javës, por situata sipas tij do të ndryshojë në fundjavë kur pritet të rikthehet edhe dielli. Edhe këtë javë duket se dielli do të na mungojë. Kjo javë do të karakterizohet nga kthjellime dhe vranësirat e shpeshta, ku vranësirat gjatorëve të mesditjes priset të sjellin edhe rreshtje shiu, ku më të dukshme këto rreshtje shiu do të jenë në zonat malore. Temperaturat nga dita e djeshme kanë bësuar një rënje të tyre, duke bërë që ditën e sotme ato të shënojnë vlerat minimale 7 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa vlerat maksimale do të shënohen me 27 gradë Celsius në urtësinë perëndimore. Këto vlera në fakt do të na shoqërojnë edhe deri në ditën e premte. Por situata duket se do të ndryshojë në fundjavë, ku temperaturat do të shkojnë deri në 28 gradë Celsius. Fundjava sjell një rritje të lehtë dhe graduale të vlerave termike, duke bërë që ato të shkojnë deri në 28 gradë Celsius, duke të kaluar vlerat normale të muajit maj me 2 gradë Celsius.
Për sa i përket muajit qershor, i cili përkon edhe me hapjen e plazheve pas mbylljes për shkak të pandemisë, Osmani tha se temperaturat do të jenë të favorshme, por tek këtu do të ketë edhe rreshje shiu. Fillimi i muajit qershor pritet që të ketë prezencë të pakët të rreshjeve të shiut. Këto rreshje do të mbeten prezente në zonat malore, ndërsa për gjatë zonave bregdetare nuk pritet që të kemi prezencë të dukshme të rreshjeve të shiut, por që në ndonjë zonë të veçantë pritet të kemi edhe rreshje lokale, por kryesisht zonat bregdetare do të mbeten me ktjellime dhe vranësira të pakta. Për sa i përket vlerave termike, pritet të kemi një rritje të tyre graduale gjatë muajit qershor, duke bërë që të jetë i favorshëm edhe për plazhin, pra për sezonin e plazhit. Do t'jemi me një informacion që në një me situatën e koronavirusit në Itali, ku sipas epidemiologëve, ky shtet ka hyrë në trendin pandemik që do të çojë në 0 viktima brenda 2 javësh, ndërsa mosha mesatare e personave që kanë ndruar jetë nga koronavirusi është 80 vjeç, kryesisht me disa patologji të mëparshme. Sipas epidemiologut italian Vittorio De Micheli, koronavirusi po jep fund asaj që në Britaninë e Madhe e quajnë korrje, që do të thotë se pasi shkaktoi shumë viktima, kryesisht në radhët e pacientëve të sëmurë rënd dhe me patologji të mbartura, koronavirusi ka ulur shkallën e vdekshmërisë, ai ende infekton, po i ka rënë egërsia. Sipas De Micheli, edhe pse për shumë njerëz shifra 0 e viktimave e raportuar ditën e djeshme në rajonin e Lombardisë ishte një mrekulli, për epidemiologët kjo ishte e pritshme. Numrat do të vazhdojnë të zvoglohen dhe se shkalla e rënjes së vdekshmërisë tregon trendin në ulje në kujdesin intensiv, ku prej disa javësh numri pacientëve të shtruar është në rënje. Sipas Institutit Italian të Shëndetësisë, mosha mesatare e pacientëve të vdekur nga infeksioni koronavirusit në Itali është 80 vjeç dhe më shumë se 60% e viktimave janë meshkuj, kryesisht me patologji serioze të mëparshme. Të dhënat e Institutit Italian bazohen në një mostër prej rreth 30.000 pacientësh viktima dhe konfirmon karakteristikat që kishin dalë tashmë në javët e kaluara. Gratë viktima për infeksionit janë rreth 40% dhe mosha mesatare e tyre është 62 vjeç. Vetëm 1.1% e mostrave, 332 viktima, ishin në moshën 50 vjeç. 74 prej tyre ishin më pak se 40 vjeç, 49 burra dhe 25 gra të moshës midis 0 dhe 39 vjeç. Të dhënat e publikuara tregojnë edhe një herë rolin që kanë patur patologjitë e mëparshme në numrin e vdekjeve nga Covid. Duke u bazuar në ulumtimin e rreth 3.000 vdekjeve, numri mesatar i patologjive të mbartura të viktimat në Itali është 3.2, 59.8% e viktimave kishin të paktën 3 patologji të mëparshme. Për epidemiologët italian, nëse tendenca vazhdon të jetë kjo që është tani, brenda 2 javësh në Itali mund të ketë 0 viktima dhe numra minimal infeksione të reja. Sot futbollistët e klubit të Vllaznisë janë rikthyer fushës së Blert për të zhvilluar stërvitjen e tyre pas bojkotit për shkak të pagave të pamara. Kapiteni Gilman Lika tregon se si i bindi kryebashkiakja Voltan Ademi në lidhje me pagesën e pashtyer, e ndërsa kryetaria e Këshillit Bashkiak ka deklaruar se është e vështirë të miratohen pasqyrat financiare të klubit. Kena pas një takim me kryetarin e bashkisë edhe kena arrit një marrëveshje. Një marrëveshje që besoj që është në shërbim klubit Vllaznia, është e mira përbashkët e gjithëve. Pas 4 ditëve bojkot për pagat, Vllaznia është rikthyer sot në stërvitje për të nisur përgatitjet për 3 qershorin, datë e cila është parashikuar të rinisë Superliga shqiptare. Kapiteni i shkodranëve Gilman Lika tregon se si i bindi kryetaria e bashkisë Voltan Ademi për të rikthyer të stërviten. Nuk ka premtuar që do vazhdojnë shumë shpejt me pagesën e lojtarëve, duke filluar që para ndeshjes me flamurtar. Atë vjen turp me diskutu, domethënë puna e ushqimit edhe shtëpive, por ajo është gjithë me një herë problem. Ndërkohë zëvendës trajneri Safet Osja, i cili drejton seancat stërvitore në mungesë të Mirsad Yunus, trajner nga Maqedonia e Veriut që është në karantinë pas kthimit në vendin ton, thotë se rikthimi i skuadrës në stërvitje është një lajm pozitiv. Edhe për ne si trajner është një lajm pozitiv. Edhe shpresojmë ta fillojmë stërvitjen më. Pavarësisht se kena bërë 2-3 ditë e para stërvitje, vazhdojmë prapë stërvitjen, përgatitjen për vazhdimsinë e kampionatit. Te Vllaznia futbollistët kanë 4 muaj pa u paguar, ndërkohë që pavarësisht premtimit të Ademit, është e vështirë të paguhen futbollistët.
Në lidhje me kërkesën e kryetarës së bashkisë për mbledhjen e Këshillit Bashkiak për të miratuar pasqyrat financiare, kryetarja e këtij këshilli Brisela Kadio shprehet. Një shkresë e tillë është komplet e pavlerë, duke qenë se ne si Këshill Bashkiak jemi dërguar vazhdimisht zonjën Sademi me thirrje publike edhe me shkresa zyrtare dhe i kemi kërkuar që të zhvillojmë mbledhjet e asamblesë. Ajo që ne kemi kërkuar, si Këshill Bashkiak i kemi kërkuar, zonjën Sademi edhe zotit Lici, është që të modifikohet buxheti në përputhje me situatën e pandemisë që është krijuar, që do të thotë që do të jenë primare dhe prioritare pagat e pamarra të punonjësve dhe sportistëve. Situata e Covid-19 ka ndikuar së tepërmi edhe tek botimet e reja, por edhe tek puna e botuesve, të cilët tregojnë se si ka ndikuar ajo tek ky aktivitet. E ndërsa i bojnë thirrje institucioneve që të kenë vëmendjen e tyre edhe autorët dhe librarit. Na informon Valeria Dedaj. Ndonse pandemia Covid-19 gjeti të papërgatitur gjithë botën, botuesit shqiptar na rrëfejnë se puna e tyre nuk ka rreshtur as gjatë karantinës. Sigurisht që shoku i momentit parë ishte shumë i fortë edhe ndikoi për keq edhe në punën tonë. Është një nga punët e brishta, një nga bizneset e brishta ajo e librit. Megjithatë, duke u nisur nga motoja që njeriu nuk duhet ta humbas kurrë ftohtësinë dhe duhet gjej rrugëzgjidhje në momentin që ka vështirësi, e pam të udhës që të mos ndalonim. Ndikoj patyshim në gjithë punën tonë. Ne me jetë vazhduam punën duke organizuar një pjesë e madhe punëzve, punuam nga shtëpia, një pjesë e vogël tu. Pra, si thua, kishim një rënje të rendimentit nofta 20-25%. Jemi munduar që të ndërveprojmë jo vetëm me redaksin, por edhe me bashkëpunëtorët tanë, me autorët tanë, gjithashtu për të mos e ndalur punën. Botuesit bëjnë apel edhe për më shumë mbështetje financiare, të paktën në minimizim të taksave për librarit dhe për autorët. Për të zvogluar dëmin e madh që vjen dhe për të arritur për të nxjerrë dhe për të botuar ato libra të paktën që ne kemi planifikuar për të nxjerrë gjatë këtij viti, do të mund të lehtësoheshim nga taksat e bashkisë. Mund të bëheshin taksat zero këtë vit për librarit. Është një vit i tillë, i çuditshëm. Më vjen keq të them që nuk kemi gjetur këtë mbështetje, nuk kemi gjetur as me fjalë, jo me vepra që nuk kemi gjetur. Kemi bërë mjaft kërkesa edhe në Ministrinë e Kulturës, edhe në bashki, edhe nuk kemi asnjë fjalë që themi po, do të bëhet kjo, do të ndihmojmë për këtë punë, do pse do për këtë punë absolutisht fare. Do thënë, pothuajse duke sikur institucionet flasë për punën me librin nuk ekzistojnë. Autorët tanë, kur ne ju paguajmë të drejtat e botimit, taksohen nga shteti 15%. Pa diskutim që një shtet jeton me taksa, por duke konsideruar si një komunitet shumë të vogël, i cili duhet mbajtur dhe duhet mbështetur dhe duhet inkurajuar, e shoh si një pikë të rëndësishme që një nga mundësitë e inkurajimit dhe mbështetjes të jetë edhe lehtësimi fiskal i tyre. Gjatë këtij muaji, shoqata e botuesve shqiptar ka nisur punën për rezervimet e hapësirave për panairin e librit në nëntor. Në vendin ku mblodh kongresi i përmetit është rihapur Muzeu i Luftës me iniciativën e bashkisë, por ky muze ka ngjallur polemika pasi aty u vendosën themelet e diktaturës komuniste. Pas 30 vitesh në përmet është rihapur Muzeu i Luftës Antifashiste Nacionale Çlirimtare me iniciativën e bashkisë. Përurimi i muzeut u bën në përkujtim të 24 maj të vitit 1944, ditën kur u mblodh Kongresi i Përmetit dhe ku Enver Hoxha vendosi themelet e regjimit komunist që mbajti vendin për gjysmë shekullin në izolim. Por për kryetaren e Bashkisë së Përmetit Alma Hoxha, kjo është një ditë historike dhe muzeu do të pasurohet dhe mëtej. Përmetit prej 30 vjetësh që kanë munguar muzeut, ishte një sallë ku ishin të përzierë gjithë objektet e luftës, etnografik, arkeologjik të Përmetit. Menduam që në një vend historik të ndërtojmë muzeun e luftës. Kemi ekspozuar pas 30 vjetësh përsëri dosjet e të gjithë dëshmorëve. Është vetëm
fillimi i kësaj pune, mendojmë që na duhet një punë edhe më e madhe për ta pasuruar edhe për t'i parë të gjitha gjërat në vazhdimsi. Patjetër që do bashkëpunojmë edhe me Muzeun Kombëtar që përmeti të ketë një muze të luftës dinjitos, jo vetëm për të njohur historinë, por pse jo edhe për turistët. Ajo është mangu pyetjen për diktatorin Enver Hoxha duke theksuar se lufta e partizanëve ka qenë heroike. Në fakt ka rënë në sy të pak deri tani në tonë edhe mungesa e fotografisë Enver Hoxhës, i cili ka qenë edhe krijues i Kongresit Përmetit, iniciatori. Po le të vlerësojmë këto objektet që janë. Çdo njeri është e drejta e tij të vlerësojë apo jo luftën. Unë mendoj që lufta është pjesa më e rëndësishme e historisë popullit shqiptar. Objekte të ndryshme si armatime, fotografi, dosje janë vendosur tashmë në muze. Nuk mungon as ylli i kuq, simboli komunistëve. Kjo iniciativë e Bashkisë së Përmetit është kritikuar nga historiani Kastriot Dervishi, e cili shkruan në Facebook se ky është kongresi i turpit. Në lajmet më kryesore në këtë edicion informative quam. Aleati i Bashës Narndoka mbështet propozimin e presidentit për ngritjen e Këshillit Politik Opozit Mazhorancë për reformën në drejtësi. Ai bën thirrje ambasadores amerikane të dalë garant mes palëve që të ulen dhe të korrigjojnë ndryshimet sipas tij të njashme nga ekspertë Sorosit. Shembi e teatrit kombëtar nxiti presidenti Ilir Meta t'i bëjë thirrje qytetarëve për të ngritur në një lëvizje të përbashkët kundër qeverisë, duke shmangur fjalën Parti e Re. Ai kërkon krimin e një fronti të përbashkët për rivendosjen e demokracisë. Ekspertët e turizmit nuk e dinë se si do të bëhet hapja e sezonit turistik në qershor, ndërsa thonë se nëse respektohen protokollet e vendosura nga autoritetet shëndetësore, do të rriten çmimet dhe do të ulen të ardhurat. Ndër vite askush nuk ka vendor në përrojën e Qesarakës në Tiranë, Report Televizioni dha zë thirrjeve të banorëve për ndotjen e përrojit të pushtuar nga mbetjet urbane. Me dalje nga karantina, kryeqytetasit u janë rikthyer shkeljeve në rrugë, veçanërisht me parkimet e gabuara. Report Televizion mëson se në 3 javë vetëm në Tiranë janë vendosur 5.000 gjoba. Pezullimi luandacit fut në ngërç funksionimin e shkallës së 2 të vettingut, kolegji i posaçëm i apelimit mbetet me 6 anëtar dhe kjo e bën të pamundur vendimarrjen. Shorti për zëvendësimin e tij nuk hidhet pa folur drejtësia. 2 persona të maskuar i kanë zënë prit dhe e kanë qelluar me kalashnikov me silenciator 25 vjeçarin nga Vlora Kristian Breshanaj në një rrugic ku nuk ka as kamera sigurie. Hetimet fokusohen tek e shkuara e tij në Belgjik. Në 2 javët e ardhshme Italia sipas epidemiologëve nuk do të ketë viktima nga koronavirusi për shkak se nuk ka më persona të infektuar që vuajnë edhe nga sëmundje të tjera. Rihapet pas 30 vitesh mes polemikash, Muzeu i Luftës Nacional Qëllimtare në Përmet, aty ku vendosën themelet e diktaturës komuniste. Ishte gjithçka të nderuar teleshikues për përmbledhjen informative të orës 15 në Report Televizion Shqiptare.com është adresa jonë zyrtare në internet ku mund të informoheni në kohë reale me të gjitha zhvillimet nga vendi, rajoni dhe bota. Vijoni të qëndroni me Report Televizion, pas pak vjen për ju emisioni pa gjuhë me kolegen Odeta Dume. Shikim të këndshëm bashkë me Nupashi.